shkruan Arja Nikaj. Askush nuk foli për problemin e madh që ka Berisha me shqiptarët, por me Amerikën. Askush nuk foli për emrimin e tij në krye të PD-s nga bloku ku punonte dhe ishte bërë pjesë e intrigave të saj. Askush nuk foli për foton e Varkarit, por nxitojnë të hedhin fotot me Bushët. Pa foton e fillimit në Varg, do bënte fotot pasuese. Askush nuk foli për thyerjen e embargos. Askush nuk foli për fshirjen, zhdukjen dhe djegjen e arkivave, duke i hequr memorien shtetit. Askush nuk foli për zhdukjen e mira demokratëve nga Shqipëria me anë të eksodit biblik i gatuar nga Ramizi Menaxhmien. Askush nuk foli për ortakërinë Aydin Sejdinin, iniciatorin e firmave piramidale, as për bombardimin ambasadës amerikane sipas dëshmisë së bodyguardit të vet. Askush nuk foli për 2 prillin kur Berisha i raportonte çdo mbrëmje kundërshtarët e vet brenda partisë dhe i godiste ditën Gramoz Ruçi. Askush nuk foli për 97-ën kur armatoste jetarët e tij në një konflikt të paqen, duke shndërruar në një luftë bandash. Askush nuk foli për vrasjen e Azemajdarit dhe 10 vrasjeve të tjera politike, eliminime kundërshtarësh të shitura si aksidente. Askush nuk foli që i shiti Shqipërinë oligarkisë kriminale. Askush nuk foli që ky i shiti sovranitetin Damir Fazliç, kur e merte në mbledhjen e sigurisë kombëtare. Askush nuk foli për Yasin Kadin, mbështetësi Al-Qaedas, ju hap rruga për investimet e tij në Shqipëri nga Sali Berisha, i shpallur në listën e zezë të OKB-s, mbështetës i terrorizmit, arriti të fitoj për mungesë provash në disa gjykata të mbrojtjes së të drejtave të njeriut. Shembull që Berisha po ndjek, për provat e reja, nuk ja japin shansin ortakut të Yasin Kadi, përveç fakteve të stërmëdha, për korrupsion dhe si urdhërues, mbulues dhe zhdukës provash për vrasje. Askush nuk foli për favorizimet që u bënte Samir Manes, Rezar Taçit, loni të bankersave, Stream Oil e deri tek shitja e hidrocentraleve, duke u bërë pjesë operacionale e kalimit të tyre bankave të oligarkisë kriminale. Askush nuk foli për eliminimin e mira themeluesve të demokracisë nëpërmjet presionit nga eliminime tek presioni Bukës së Gojës. Sali u vrau dhe ndërpreu 10 trajet për vazhdimin e sundimit të oligarkisë kriminale, ku bën pjesë dhe Luli. Vrau për Lulin dhe Luli nuk bën asnjë veprim pa të. Vendimi i takon Berishës që është djerë në prek dhe vazhdon të kërcënojë me destabilizim. Po ka njëri normal që të besojë që Lul bukfiqja përjashton Berishën? Shumë njerëz vinin në punë për treguar përrallat nga më idiotët si subjekt, jo vetëm Lulin mbron Berishën. Jo vetëm Meta, po dhe Rama që vë Luljeta Bozën për të mbrojtur Berishën, janë bërë bashkë në një skenar idiot, në një shfaqje që nuk do ta shohë njerëj, përveç kuriozitetit të dieshëm që qelloi shumë tallës për shqiptarët. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.